Mirë më ngjes. Ju kishit hyrë më. Shumë vazh hipë pa. Ha? Hajde, hajde. Tum, tum mam. Ça. Muzikën dosh me dosh shumë. Ku kanë qëndru familjarët? Lart apo poshtë rrugës? Hapini veshët, gjitha këto do t'ju pyesin shkon. Hapini veshët mirë. Ku më besa, ku më cjona e burnis. Po që pëllon rarë këmi në zonë, krej. E që kjo më ka vi mëti mu, e? Vishë në inu, me ti romano, do a falem tuja, ma më një lajaro. Po na jemi të pëllu në autostrada, të? Jemi sinjalista, i drejtojmë kamionat e i shkujmë turat e kamionat. Wow! Da se shpirtim dhe timin e në nësë. Të rritë nga policë të të gosur dhe të vesturës të në një uaj. Njëtë të tjera të amestuar. Ja, të e bërë konfirmu me orë. Po, gjithë, pa tjetër.